Sigurisht që pas daljes nga shtëpia të Kjarës, kurioziteti është i madh, nëse ajo ka folur me familjarët e Luizit apo jo. Motra Luizit ka realizuar një ask në storyn e saj në Instagram, ku ka marrë shumë pyetje nga fansat rreth raportit që ka me moderatoren. Ajo shpreh se Kjara është ndryshe nga çfarë kanë parë gjatë formatit televiziv, dhe se ju duket shumë e ëmbël dhe pozitive. Teksa ka shprehur edhe mbështetjen për dashurinë e tyre. Një ndërtitje të fansave ishte si ju duket nuk si Adlajt. Motra Luizit u shpreh se me sytë e Luizit e shohin edhe ne. Një tjetër pyetje ishte a kam folur me të. Motra Luizit ju përgjigjet, po kemi folur dhe është shumë e mirë, dhe lumtur për mesazhet dhe emocionet që po i përjeton, nga ju dhe lumtur për Luizit, nga kjo mbështetje që ju është bërë.